Afrim Alija. Papa Pop Styler. Hajde de. Let's go. Let's go. Afrim Alija. Papa Pop Styler. Hajde, let's go. Bane sot e prapa mbetun thonë se bota nuk asht e mirë, veç në vazhdim mbrot e bota në vazhdim, ka thonë nina nana, deri sa u bë kjo dek. Kam hangër po pjek me rima, me mikrofon në dorë, diskotek hek. Qka me thonë me m'zonë tu m'djek? Qka kam bet që u lëshu bota? E kam nis me drit, hajde rron bota. E gjithë se njëjtin vjet. Tash po e she, apo e she botën anash njëjt? Apo don freestyle, apo don stil tjetër, apo don çka kam shkrujt ma herët se di ma mirë? Apo don shpejt, apo këqyr ma ka dal? Apo don shumë, a veç pak, qysh po don, ha? Çka po këqyr ma andër? A ma komerc, me naj violin, ndoshta me naj def? A të pëlqen ma shumë me kor si për gjum? A për ty o plum, a mos po don diçka që bën boom? Analizo veç pak, po e di çka po don. Ma let se ron, me kon ma nxet se ftot, po nuk bën, okej, dëgjo. Unë deri tash ty t'kam dëgju. E tash fletën e ndërrova, pjesa e dytë. Nëse s'kupton keq kupto, kputu. Lidhu me dreqin, lutem u bë mirë lutu. Merja inati vetit se pasyra më mbas perdeve. E kur asht fytyra Shaje botën, në me jetën. Pije vodkën, the gotën, ure vetën. O njeri pa jet, ja ke kru krejt. Jet dëshpru me jet, keq po nihesh qysh? Po kush po t'vet, qysh po nihet? Kërkush prej aklitit, çka keti, çka keti? Depresionit myti, që unë po ta mësoj një fjallë ma t'mirë. Gëzohu sesion, gëzohu o njeri pa jet. Kesh o i kthyer me kesh, se je lodh me tesh. Fytyrës ton po i vjen një buzëqeshje. E strofa e tret vjen dikur pak ma vonë, se truni u nxeh me njëherë, tak. Qer, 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 strofa e tret, strofa e tret, erdhi. Do reggae po pshjellin rap vëllezër, po bëjmë fit. Po kthejmë elektronik, psycho trance. Dëgjo këtë trance, shitën hardcore heavy metal. Truni u shkri kall me susans, jam për ty më fal. Veç nëse don munde me t'lën me provu. Veç s'munde me t'dimu, as s'munde me t'mësu. S'ka mu, njerëz jo. Kur ka me dal hisën, kur s'kam ta marr gjysmën, kur du e mbaj kejt, kur s'dua mos ta jap. I pa fajshëm, po ata që bëjnë diçka kot. Ta dhash për një gjë, kërkush se trembi kur po lypni. Bëni për mu, jo bre hic po du, hic më ka du. Për cilën ven u mundu, për cilën shtet me punu, për cilën mas bre jam të këndu. Jo bre që më ka du. Hic më ka du. As më mundu me ndërru, veç munde me u kput prej syve tu. Po tu prej meje, një tjetër gjë që e mban gjithë se cili. Asht rëndësi e renditës, shka pritet? Kish pas minoritet që janë të njëjtë. Si kam dojnë që u bo qata pakica që hala Ullën kariga, jo n'shkom s'kam faj. S'kam, nuk daloj, kërkom prej kërkujt. S'kam qejt, veç kërkom bash me patu bujt. Veç e luaj lojën kur don me luj. S'kam nevoj me ta bë me dije që u kry. S'kam barim me ty, veç fare këtë deri sa qty. Me ta marr mendja për këtë rtu. Apo e she, një ashtë në rrug, tjetrin spital, ata nde, tjetrin ajer. Bol, bol, de Afrimalia. De Afrimalia.